Dimër I egër në Finland shihet nga industria e automobilve si një mjedis ideal për testimin e sigurisë makinave. Pista më veriore e botës e testimit gjendet në Ivalo, rreth 300 km në veri të rrethit arktik dhe kryeqytetit të Laplandit, Rovaniemi. Kushtet për ngarjen e makinës janë të vështira dhe rëndohen sa më shumë I afrohesh veriut. Pikërisht këto kushte e kanë bërë këtë zonën më të preferuar të autoindustrisë botërore. Ivalo është mbuluar nga dëbore dhe akulli. Qendra e distriktit rural Inari ka një popullsi për më pak se 4000 banorësh. Vetëm 300 km larg nga Arktiku, dilmat këtu janë të ftohtë dhe të gjatë. Temperaturat më të ulta u regjistruan në Ivalo në Finland në vitin 1999 -51.5°C, ndërsa temperatura më e lartë arrin deri në -10°C. Ky është fillimi I ditës për punonjësit e Test World, baza më veriore e testimeve në botë. Në verë, kjo zonë kthehet në moçal. Por ndërmjet tetorit dhe prillit këtu testojnë aftësitë e makinave në kushtet më ekstreme para se ato të hidhen në treg. Sipas menaxherës së shitjeve, Suzanne Vujare, qendra mundson kushtet më të favorshme dimrore në botë për prodhuesit e makinave dhe të gomave. Ajo thekson se klientët kërkojnë kushte të ndryshme për testimin e prodhimeve të tyre në shumë nivele. Ata kërkojnë dimrat të qëndrueshëm dhe të ftohtë për testimin e gomave dhe makinave në kushte të ndryshme. Ata kërkojnë kushte akullmajore kur makina duhet të rrëshjas, apo kur vendi është mbuluar nga dëbora. Të tjerët kërkojnë temperatura të ulta. Low temperatures. Pistat këtu janë nga 400 metra deri 1 km të gjatë. Pavarësisht kushteve, pistat duhet të jenë gjithnjë gati sipas standardeve të testeve. Matti Helminen është menaxheri I Test World që merret me mbajtjen e kursive dhe pajisjet të testeve. Grupi I tij punon ve natën për të mbajtur pistat në standarde të duhura. Kursi akull ka gjatësinë prej 400 metrash. Shtresa është ndërtuar me sozë të thyra akulli dhe pastaj moluar me një shtresë të hollë uji. Mati dhe grupi I tij deshën 3 orë për ta ndërtuar atë. Është një punë e vështirë dhe jo shumë e dëshiruar. Sikurse e thekson Helminem, dëbora është e vetmja gjë e duhur në pistë dëborës, por tejet e padëshiruar në kursit e akullit. Me toivotaan lumisadetta. Në korsit e akullta nuk kemi nevoj për dëbor, por është nevojshme në pisat e festave me dëbor. Rasti me keqë është kur kemi punuar gjatë gjithë natës për të bërë gati korsit për testet në mëngjes, dhe para se të bëhen testet vje dëbor, dhe korsit bëhen të papërdorshme dhe përmbys punën e bërë gjatë gjithë natës. Prodhuesit e makinave nga mbar bota testojnë makinat e tyre në këto pista në Ivalo. Prodhuesi I kësaj makine luksoze dhe një kompani e njohur gomash, po testojnë prodhimet e tyre sot. Meqense janë vetëm prototipe, makinat mbahen të maskura gjatë filmimeve. Ford Kuga sportive ka zgjedhur Test World për të provuar gomat e makinës. Shefi I pistave, Harry Eskelinen, ka testuar makina për më shumë se 8 vitesh. Që në moshën 12 vjeçare e ka qenë I apasionuar pas ngarjes së makinave mbi liçenjën e ngrirë. Taking objective testing which is very simple braking tests. Nuk kërkohet shumë eksperiencë për testin e frenave, por kërkohet durim dhe përpikmëri. Këto janë të mirat e një testuesi të mirë. Duhet të jesh tejet I shpërvuar për testimin e makinës. Duhet të jesh mjaft I përqendruar sepse ngjet makinën shpejt dhe duhet ta vlerësosh sjellsin e gomave ashtu dhe makinën në të njëjtën kohë. Behavior of the tire or of the car at the same time. Okay, now we're driving a slight uphill. Laplandi është mbuluar nga akulli dhe dëbora për 6 muaj, nga një herë edhe më gjatë. Dita dimërore zgjat vetëm 4 orë. Por shumë stina vjeshtës është e rrezikshme sepse errësira është e thellë dhe rrugët janë të rrëshqishme. Ndaj edhe disa prej testeve në këto pista, sinonë të nxjerrin mësime për ndërtimin e makinave, është marrë një rrëshqitje.